kërkuar si hasëllaj e monumentet e të njohura, e cila ka disa vite, ka pak vite që nuk është ajzhonuar më, sikur që janë shtuar në disa vite të tjera. Në fakt, gradualisht ka filluar ta humbasin rëndësinë e saj, sepse dikur e kishin ndërtuar pikërisht për të kuptuar, për të sqaruar zonat e shitjes së fjalës që përfshijnë më tepër kërkimet. Gradualisht ato zona nuk po sillen më shumë në mënyrë konfuze të rrugëve. Kjo është pa diskutime e gjithë të tjera të Bizantinëve. Dhe të atërë në disa në më të më të mësishme, se që është kisha të të shëndorme, në manastiri të shëndorme, të profesorës në Vuqaj, që i potë në manastiri, qisa andës, palatin e trikongës, butin, apo dy bazilikat e reja në zonën e butinitit, apo bazilikat e pesë, që i kisha hapë, në delet e dyre, e delet e tjerë, për të uara, Ska që një dhe të mirë, një se në fyshë për mund fosë të vërë. Shqenjë në bazilika të Albania në Elbasan, në Majt, në Tëzmisht, në Mërqit, në Lejës, e të tjera. Gjithë kjo ku pas të e ka shumë atë varë, në kishtë edhe të në diskutimi, në interpretimi, në disa më nëmëtet të dëmuar, në të në të kërshme, të cilat kanë të sigur që informacione të tjera, në kjo në të cilatë, në është bazilika e Akropolit, në të e cila ka një informacione në përkë shumë për në përpare ka që janë në përkë në përkë në saj në të të rastë në përkësat të këtë në do shë në kemi kapë në një lapsë të bolë në një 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 një